Ministri i Bujqësisë Andis Salla në kuadër të dëgjesave publike me fermerët ka zhvilluar një takim në Pogradec, ku ka garantuar se fermerët e prekur nga përmbytjet nuk do të mbeten pa mbështetje. Ai bëri të ditur se ekipet e Ministrisë së Bujqësisë në bashkëpunim me bashkitë ndodhen në teren për verifikimin dhe evidentimin e dëmeve me qëllim adresimin e tyre pranë qeverisë shqiptare. Ne kemi qenë të rrenë bashkë me Agjenca Civile, bashkitë dhe të gjithë ministrit përkatëse për të ndihmuar qytetarët në mënyrë që asnjë nga të prekurit mos të mbeten vetëm. Ministri i Bujqësisë bëri me dije se aktualisht është në zbatim skema kombëtare e mbështetjes për fermerët me një fond prej 52 milion eurosh, ndërsa dëgjesat publike synojnë të përafrojnë politikat bujqësore me nevojat reale të fermerëve dhe legjislacionin e Bashkimit Evropian. Ne jemi para skemës kombëtare, ku duhet që të parafrojmë, ato janë buxheti i tyre, janë paratë të cilët janë akorduar ndaj qeverisë shqiptare për fermerët në Ministrinë e Bujqësisë, siç është skema e çdo viti. Ne kemi një paket prej 52 milion eurosh, mund të themi, të cilët janë për fermerët. Në përfundim, Salla theksoi se takimet me fermerët do të vijojnë, duke garantuar se Ministria e Bujqësisë do të jetë pranë tyre për t'i dëgjuar, informuar dhe mbështetur në këtë situatë.